Yo, përshëndetje shipë dhe mirë sa erdhët tani video e re për gaming. Mirë sa erdhët shipë tani lojë në Roblox që ka ardhur e re, që thirrret Weird Streak Dead. Do këto është një bob i jemi këtu në lojë, që është një bob i keq. Është titulli vet po të kallëzon Weird Streak Dead, një bob i çuditshëm shumë. Edhe është kjo loja shipë për një person, për 6, për 2, për 4 e kështu me radhë, atën. Unë shipë për këtë video kisha im për një person, për mu, vetëm unë me i. Edhe, dhe më thonë me këshirë se qëfar lojnë shkja me bob. Kështu që që ta jenë shqiptarë që to që kanë ardhë. Po vjen kesh që sun po hinë edhe këta shqipe se nashta kanë qef, po i. Po kam qef vetë shqipe me i kun vendus. Kështu që po i shqipe për një person. Që, dhe më thonë me njerë shqipe pjatë një. Ky baba neve po na thot hinë kerë djallë jem. Dhe më thonë që të kerën. Okej, aha. Që dhe më thonë qaj kinë se shqipe është baba jem. Apo më kuptane qaj që aty. Edhe nuk e di shqipe qëfar baba është. Nuk e di që shko më konë loja horror me një baba. Mirë, po besëm në që është horror luja. Ka një edhe një person tjetër, po s'bese që mundët... What? Shpak. Unë e jam, po me ne shqipe... Jam me një kërë. E që në që të kërën është baba jem, apo që kytë do me thonë. Më ka prunë shpë. Press button, square button, for to use flashlight. Aha, okej, me përdër flashlightin. Dhe me thonë që kjo shqipe ku ka baba jem, apo? Po, baba jem në ashtonë është i mirë, s'kam që amu tut pi baba, sune. Ose që kanë që se është babi keq? Ej, aaa! Dhe me thonë që shtonë është, uuu, minol dritat, kallë mërë. Okej, po më thotë clean trash that's inside the house, shqipe. Me shpak, e ku shoki këtu? Që kjo është, po menej, baba jem është që kjo jashtë që po më pret, apo? Okej, s'ku ka mu. Sko ka mo qeku po s'ka ardhë. Mi jek në betërinat po thët. Po qysh mundet mu kon loja horror me babën temo vlo. Qysh si mos ta do baba t'jallin. Mirë për shqipe e kum po shumë në për rrjete sociale që t'loj që ko gjaj keq ish kjoj baba jem. Nuk e di pse kjoj baba kështu po. Nuk e di shqipe. Do me thonë ti jek mi në betërinat. A ka mo. Kjo është e mbyllt. Do me thonë, mbeturina mo, a ka që nej? Jo, që tu s'ka. Më s'ka pas që të... U, sa u tuta, u pësna lodh. Thash, a po bon kështu, më tuti. Nalt. Okej, kuku qëfar shpi kuka. Okej. E pse bab po më thuti mu me i hek në betërinat, pse djali mi hek në betërinat. A bën me dit ku e kena mamën në masfari këtu. Edhe mos më thuj që e ke myt mamën. Okej, që tu ku kanë shtratra ta. Që ki qenë, aha. Ohohoho. Okej, kja për me bo. Mere, që tu je, kam këto është për me fjetë shqipe. Që ta shtratat janë për me fjetë. Në realitet që i për këtë lojën është mirë me lujtë edhe me 2 persona, apo më kuptani, të me thonë 1, 2, 3, 4, 5 persona, shqipe, unë edhe 4 tjerë. Edhe thjesht, ama unë e për kom qef vetë. Edhe pse shumica njerëzve tutën me lujtë vetë, po unë e për lujtë vetë. Sepse jam tavlon të isha Allah s'kom më dhi prej tutës. Prepare instant noodles for dinner with dad in the kitchen. Po thot që kanë kuzhinë edhe pregaditja ta noodlesat me babin tanë, po thot. O bab, ku je? A, që e babi jem. O vloj, pse mundët mu konë loja horror me babin tem? Po kjo baba jem mërën, qysh mu tut pi babes? Unit, aha, duhet me i maru, po thot, noodlesat. Me shpak, duhet me hop frizin, a? Okej, që e noodlesat ndori, kam tash duhet me i... Me i zia, a me i pjeka, qa zijën këta, se janë se loj shpageta. Ka una mojnë, ti kena edhe sa jam i uritur, sa kam energji, sa kam kësi. O vla, bën me ti qa janë qita. Qa janë o vla këto fotografit kështu, qire pe Among Us me ftyre në Robloxit. Okej. Vëshpak, e hongra. Vëshpak. Oh, da është babës mi... Oh, da është babit mi adhonë shpagetat njerë. Pastaj mi ongërune. A përshe,
Vesh pak. Që aja dhash. Ta shadhu në duhet për veti. Bab mësë ja, prit njerë bab. Prit njerë bab mësë ja ti. Joj na bashk. Okej. Pot në dos. Aje po thot me babin tanë, po. Qe. Vala bab, shti i që di që me të mu duk. O bab, i që di që me të mu duk, dishka e. Po më thot që këm bushe generatorin. Me benzin, pësej. Take gas can. Ej. Shka po thot të bab, i këshyre qka po thot. O, kush... O, dikush ka trokit e dera. Babi po thot kush ka trokit e dera, po thot. Baba po thot për shka njasht me këshyrë kush ka trokit, okej? O, bab! Ju po thot muni me këshyrë televizor dhe se unë e dal jasht me këshyrë se kush ka trokit. Por, majen men, besoj që ti, ti duesh me fjet para se më bo ora 10, po thot, majen men. Ose babi ka mu konë shumë nervës. Oh my god, ma ka qit me t'kuqe. Babi duhet mu konë shumë nervës. Po thot që se s'flen dhej në ratë dhejt. On ja bën për me këshyrë televizor. Ose jo, po më thot me shku me fjeqë qip emisioni. Oh my god. Turn on the air conditioner. Me lëshu klimën. Okej. Turn all off the lights. Oh! Shka, nali kretë dritat në shpi, po thot. Ai, vlo. Edhe po është, ha? Oh my god, ma shpet. Ma shpet se baba ka thonë para 10 me fjet. Oh, a ka dritë më dikun? Po. Qëtu? Oke, mirë. Mo? Oke, ta shvesh në dhu. Mirë. Oh my god, bro. Turn all off the lights in the house. I nala më kretë dritat. Nali kretë dritat. Po i kom nala më kretë dritat. Ska... O vlos. Ska drita në shpi mo. Vesh pak, what? Konaj drit. O, pasha zot, i kom nala kretë dritat. Hejo, be. Vëshpa. Shit. Okej, tash moj me fjet. A pet si ke nal. Qysh be si kum nal. O, po tutëm se po bon, tura dhejt o vlo. E qysh mo tut pi babit më rune. Kuku. Aha, në garaj. E, që tash. Turn on TV downstairs using the remote on the table. Kalla televizorin, po thot. Hear the news, këshyri lajmët, po thot. Qomër kë zonë piku. If you encounter the man on the porch, avoid eye contact, retreat indoors, and call law enforcement immediately. Spread this warning to protect your loved ones and help unravel this ominous mister. FBI, your safety matters. Shutting down all TV stations. Open the front door and check you're dead. Lajmët që i pe kalzuën për një person, qëfse shini tha te u borri, mëse këshyrni në sy, edhe mbyll një aderen. E tash po më thot mu shko hape aderen edhe këshyre babin për jashtë ta se ku është. Oh my god. Aderen, go to upstairs bedroom and check the CCTV on the computer to check your dead. Shko nalt edhe shikaj po thot babin tën prej kamerave. Vesh pak. Që tu ka kamera. Oh my god, sa po lodhke. Shpa, ku është kamera. Qa u lodhke, sa shumë be. Oh, që babi të full me dikën për jashta. Ha?
Ciu ka bo fty. Te orë përpet. Shka flajn po thot. Oh my god. Qymër bo ba që shu bo. Oh, sa i shpit. Sir, objektivi është survive the night. Oh my god, çfarë loj, po thot mbi eto qet not. Po thot i kije vetëm edhe 4 kontat benzinit për me qit generatorit. Këshyri kamerat po thot për me këshyri kamerat për me e rujt po thot rrymën. Ku pe di çapo do me thon me to. Sleep when dead is coming. Kur të vjen babit e ti po thot çka flenj ti për mos me të pa ai. Mas vrapo po thot, ec për tuk, hec aden, është ma mirë, ma sigurt po thot. Flej po thot për me rimbush energjin, ha për mu, a për mu bon full edhe pi për mu bon hydrated. O vlo, së jëm të kuptu që më puna këtu. Po në pe kuptoj që po më thot loja me bon, a mu. Ora është 0, dhe me thonë 12 i natës, dhe me thonë mosum thuj që unë tash duhet si kur të 5 netset Fredis, që duhet 6 orë. Oh, duhet me këshirë ku është babi, ja? Oh, ku ka të fjetë babi? Ku ka të fjetë të dhuma? U ka qupi gjumit? U ka qupi gjumit babi, shirë? Oh, që mërë që shko ka saj shpet? Aha, unë duhet. Oh my god, bro. Oh my god, bro. Oh bab. Oh zot, oh të fjet. Oh my god. Oh. Duhet shipe me shku me hunger book edhe me pi uj, po thot. Tash pe kuptoj lojën. You need a drinking glass. Ah, bob, babi. Ah. Ah, oh bab, çe po shkoj me fjet. Oh bab, çe. Oh bab, çe po shkoj me fjet. Oh bab. Ah, kam yt. What the hell, bro? Qo mërë kjo kështu? What the hell, bro? A dej ka kreta? O vlo, une jëmë rëzu e nuk po muj mu qu mo. Vesh pak, qa kam kështu mërë vlo? A dej shka shipe? Nuk e di shipe nuk kon të bo vetë, po une shipe me nej mësosh ma mirë me im me edhe me personat e tjerë. Por shemull him me një vend ku kol edhe njerës tjerë. Sepse shipe vetën nuk po di, o vlo, jene to e po që... Nuk bëni kur gjon, nuk e di. Ej, kena yp shipe 3 persona. Okej, 4 persona. 5 persona shipen ato e lut këtë lojen. Nuk i një kush janë, thjesht janë, okej, ooo. 5 persona kena yp në kërë. Okej, ta shipe kena me dit lojen ma mirë, okej. Edhe ta shko mu konë ma fëni, që ka ma shumë njerës. Edhe bese ka me posë edhe unë e ma të letë se parës zves, këm dit qa me bëmë burë këto. E ta është nashta paka shumë. Vesh pak, qka urzova kështu më runë? Aha, okej. Këshyre këta krejte e di kanë qka me bon, o vlo. Besej që këta krejte e di kanë qka me bon, shipe, shikane. Aha, po mu i kja dhe me bo crouch këtu. Po mu i kje me ec ka dal, shikane. Aha, por që atom ka kop mu porës aj. Aha, nonën. Për që aton pës ka mytë shipe aj mu parës, baba. E, tash me shku shipe mi gatu e babit, në dlesa edhe vetit, adin. Ose unë e mujnë, ose mujnë edhe këta tjerit, adin. Thjesht, ti gatujnë, a? Qështu? Dhe me thënë, 5 në dlesa duhet mi gatu nja për veti. Okej, unë e pullëm qëtu. Pi qesë në tavolin, një tullën edhe këta djemë të tjerë. Njoni që aty. Po ullë në vlo dhe ju në për tavolin atë juj. Okej, edhe që kjo i gatove. Po këta duhet më ullë zhëkush në për tavolin atë vetë. Po se di që po bojnë. Okej, unë e hongër atë e mund tash edhe 2 persona kanë me hongër veç. Edhe njoni. Jo, oh my god, ku marru babit mi dhonë, se
se cili duhet me i dhonë babit të shqipim duket. Më shpak mërë. Se dishka kena nga tru shqipe. Oke, që tash mirë. Po, a, që, dhe me thonë, nëse cilin tavolin duhet me e vendus, ka një kësi. O, mësë janë, nuk bën mi ongër. Duhet nëse cilin tavolin me i lonë, ka një. Këta pi hojnë, se dhune nga bo, apars, nuk duhet mi ongër. Duhet mi vendus, pens. Oke, një, tash, një qëtu, edhe një vetëm qëtu, e, mirë, bravo. E tash, ullu në për tavolina, edhe hani. Njam, njam, njam. Ta shqipe duhet këtë generatorin me embush. Au, që këtë djali pëtdi ka mirë me lujt, që këtë. Këtë djali pëtdi ka shqipe krejt që ka me bo, se pas ka lujt në dukët njëherë. Oke, dikush ka trokita. Që ta shë babja petë po thot, jem të menu se kush mundet për jashtë ta mu pon. A, mërë bab, ti ke bashkëpunu me dikam për jashtë, ta që ato të ka poftyra ki që pares. Që aton shqipe ju ka bon babit ftyra i keqe. Edhe kur del kuj për jashta, pas taj ku ta këshyri pi kamerës është i keq. Oke, ta shqipe kena këtë momentin që duhet me shku mikshyrat e nalt kamerat. Dhe me thonë ta shduhet me shku të dhoma fjetjes. Edhe me këshyrën kamerat, ta shqipe vetë mu ka shtrin këtu me fjet. Ua, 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 o, berë një me fletë, o, flej, o, ti, flej, flej, flej. Flej, o, përdo, o, ti djallë, o, e mytit që tonë. O, e mytit që atë djallë, se s'ka ro me fjetë. O, my god. O, që a i ka bo që atë djallë. O. O, ka. Që që a i ka bo këtë djallë. Më vjen keq, valla, të djallë, amo. A për shetë, që shtu mu parës më ka mytë. Së m'lenë me flejt, po thot. Jo së m'lenë, po t'is flejt, e që ku e po të shtratën, qëtu? A, sa po m'vjen keq për që djallin e ka rej boba. Po qysh mër boba? Qysh mër boba me rej djallin? Okej, dhe më thonë shqipe une sa po muj me kuptu këtë lujen. Na tash, që kjo djallin duket për kuptu i ka kapak. Na shqipe, nuk duhet me nejt pa buk edhe pa uj. Për shemo, shqipe unë e tash nuk jemi jetë. Dojnë e to e po ku po më shka naj levelit e pusht. O të ardhë baba. O të ardhë. Flej, u budoll. O, ku e ti shku. Aha. Qyre qysh po di që kjo djali. Qyre shqipe që kjo djali qysh po di. Shka, fle. Se o të ardhë baba. O të ardhë. O qile dirë. E më ti. O, nonën që a koka kërë babë kështu mërë. E myti që atë djallin gjenohet. Mas. Vesh pak, përshka myti edhe mu mërë? Vesh pak, nuk e di pëse mu më ka myti e shqipe qërë. Krejti përshka myti. Na, që a ndodhë i shtu glitch në ashta, pëse? Okej, të me thonë shqipe e këmë shty videon, dere sa komime të persona tjerë shqipe në shpi, sepse kena hup shqipe, të me thonë që aty... Okej, të me thonë... Okej, duhet këtu me fjetë ma shpet, fleni! Flej ma shpet, o të idion, se pëtë mytë! Oh my god, që më mërki baba kështu? Që sa i shpet, o flot, që shpo vrapon? Okej. Dhe me thonë shqipe tash pe kuptaj edhe unë e lojen mos e qyshon. Dhe me thonë nuk bën shqipe me nejt dhe me thonë në kom edhe me vrapu shpejt. Dhe me thonë na duhet shqipe me hunger book. O, që djallin ka me myt. O, është e vrapu kjo, o mos vrapu, o bëdoll. Qyre që është vrapu i ka. Këshirë e shqipe që shvrapoj ka që këtë djale, këshirë... E myti që djale... E myti që janë i vazhurë, man... Ani... Aj djale e shqipe po menon se nuk përkuptan lojen... Qërë sa ish... O, mos e të myti...
E mirë tjelo që ato për pak. Oh my god. Oh no no no. Babë, shko mërë kë kështu. Vesh pak. You must crawl. Na duhet qipe mejtë s'ka dal ka dal. Okej. A pet vdej kam krejt. Nuk e di. Nuk e di shqipe qka në të ndodhë qështu qena të vdek. Na i den se kam shqipet e mija. Amo, ej, s'pa di qa me thonë shqipe, nuk pa di qa me thonë. Unë po kam qef me qekash me përfundu këtë video shqipe, nuk e di qa me thonë. Thjesht, po vdesum qështu. Ose është loja ka me bug, glitch anaj sen se thjesht po vdekish. A peshe, si qështu si erën tjetër, si erën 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 tjetër. Jena tu vdek, veç një unë i gjallë ku kam duket, vesh pak. Ajo, kret kuk, pas me vdek. Da me thonë shqipe që kja luje i kish 2 qaptera, që kjo qapteri para, qapteri 2 me babë, normal. Kështu që shqipe, më kalzoni komente që shpjo do këtë juve që kjo luje, a pjo do këtë funny. Që si do këtë funny shqipe kishna lujt edhe këtë qapterin e 2, edhe kishna këshur me lujt me ma shumë njerës, me ma shumë shqiptarë, gjashtu edhe me rusën. Ka që ka qenë shqipe, like, comment, subscribe edhe miru povëshu.